përqendrimi në namaz arrihet s'pari duke ditë rëndësinë e namazit. Pra njeriu duhet me ditë që është ka orë në hadisat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që namazi është shtylla e fesë së tij. Namazi është shtylla e fesë së tij. Pra nëse namazi nuk është i fortë, atëherë dhe feja nuk është e fortë. Nëse namazi nuk është stabil çdo ditë, atëherë dhe feja e tij nuk është stabile e qëndrueshme. Prandaj besimtari duhet me ditë që për jetës së kësaj bote nuk i mbetet çështja që i themin Allahu mëshiron veçse namazit i tij. Po kur të kalon në botën tjetër, ai që i mbetet me të është namazit i tij, në kuptohet edhe veprat tjera, mirë po namazi është kryesori. Ka sa çu shkon hadith për njësonë se namazi është në rregull, atëherë këto vepra tjera do të jenë në rregull në botën tjetër. Po ai që mbetet në botën tjetër për kësaj bote është namazi i tij, prandaj kur e din rëndësinë e namazit, atëherë do të përkushtohesh këtë namaz. Dhe këto është mirë mja kujtu vetës sa herë që vjen koha mu falë. Pra thonë tash po hinë namaz, edhe që ka me ardhë me mu në varë, edhe në botën tjetër është kjo namaz, ose kjo kohë që e kalën në këtë namaz. Për këtë arsye, kër njeri ju hinë me këtë mendje në namaz, atëherë ka me konë maj përqëndrum namaz, ka me zxatë namazin, ka me mundu dhe thotë që me falë formën në matë mirë namazin e kështu më rrë. Po ashtu, dhe më thonë namazit do të, nëse që është mu përqendru namaz, do të mi parapri që përqendrimit namaz, me vepra që ndihmojnë me koni përqendru namaz. Prej ty në është abdesi, po me marë abdesi më njërën matë mirë, që është ka arë si pas sunetit pejgamberit, sallallasën. Po kura mundosh me përkry në abdesin tonë, kjo ndihmojnë me koni përqendru namaz. Pse? Nga se, pse po e përkry namazin, vërtet abdesin, për arsye se dohon kjo abdes është kusht për namazin, dohon kjo namaz është një gjë shumë e rëndësishme, shumë madhore, për cilën do të më përgatin këtë mirë kaq mirë, dohon duke e përkryu abdesin, me gjitha sunetet, gjërat e preferume, e kështu më radhë. Pastaj, do më thonë, para se mi hinë farz, e dim që është preferume me falë sunet, para farzit, ose në shumicën e rasteve. Kjo është që me të ndihmu ty që mu përgatit për farz. Sigur se ata që repërmenë djetarët, ata garust cilët para se mi hinë gardë nëzehen ka pak, pas ta hinë gardë njëjtër, janë edhe këto sonetet, pra këto të ndihmojnë që më kanë maj përqendrum në farz, pra farzin që ta këllë obligim Allahus më hatër. Dhe për gjëra që ndihmojnë më kanë i përqendrum namaz është edhe hadithi për nga merit sallallasëm që në ka të rëvu që njeri kër është i përqendrum namaz, atër Allah këthen ftyrën ka aj. Pa nëse te i drejtum namazin tonë, por me ftyrën e me zemrën tonë, edhe Allah këthen ftyrën ka ti. Nëse te e largën, ose ftyrën tonë, fizikisht pro ftyrën tonë, ose zemrën tonë, pa i largën sytë tu, do thonë i lëviz anësh, shikon anësh, shikon, do thonë, po është anësh, majtës, djathës, pa nuk jemon shikimin të sejgjë. Po gjithashtu, do më thonë edhe kur i largën zemrën tonë e tërë dhe Allah i largën ftyrën e ti. Andaj du të me mja kujtu vetës të para se mi namaz, që tash jetë duke dolë para Allah, të dhe Allah, nëse ti drejtohesh namaz, Allah drejtohet këti. Edhe Allah e din se qëfar ki në zemrë. Pra Allah e din se qëfar ki në zemrë. Allah e të shëh, Allah e din, Allah e dëgjën, Allah e din se qëfar ki në zemrën tonë. Këjto gjëra, nimojnë me ka një përqendrum namaz. Pasaj kur hin namaz, pra gjitha lëvizet e namazit, të thënjët që i thua të, mu mundu mi thonë me përqendrim. Duke fillu së pari prej tekbirit fillestare. Kur thua Allahu Akbar, që do më thonë Allahu Akbar, Allah është me i madhë se gjithë dëgjë tjetër. Allah është me i madhë se gjithë dëgjë tjetër. Pra daj, kjo fjallë e jote që i thua me gjuhë, dhëtë me konë përpusi edhe me zemrën tonë. Pra ku thua Allahu Akbar, me thonë edhe me zemrë, jo veç me gjuhë. Pra Allah është me i madhë se sa çështjet e kësaj bote. Allah është më i madh se sa do të thonë ato gjëra që të prekupojnë për kësaj bote, biznesi, tregtia, çështjet e fëmijës, do të thonë shtëpisë e kështu me radhë. Për këtë arsye dietarët thonë njeriu është mirë që kur të hyn namaz mi kry ato gjëra që të angazhojnë ose prekupojnë për çështjet e kësaj bote, mi përfundu ato, po më mundu mi përfundu para se mi hyn namaz, që mos mi mbet mendja te to.
Mirë po kur thua Allahu Akbar, atër mos me thonë vetëm me gjuhë, po mos me konë, mos me përgneshtru zemra jo të gjuhën tonë. Mirë po me konë përputhje, po Allahu Akbar me gjuhë, mirë po Allahu Akbar është edhe me zemrë, po me thonë edhe me zemrë, Allah është më i madhi, po nuk e kthej zemrën tine ose mendjen time ka çështit e kësaj bote. Kase kam dalë para Allahut, Allah është më i madhi. Po Allah e vlen që të madhërohet, Allah e vlen që do thotë të jemi të përqendruar dhe ta lusim edhe të falim për hir ti, do thonë me përkushtim dhe përqendrim plot. Jo, do thotë çështjet e ulta të kësaj bote. Allah na ruaj, do të thonë pi edhe Allah i përmisohë namazët tonë. Pra ndaj Allah subhanët ala thot, pra që shka orën në jet, la të akarobos salat e vëntum sukara. Pra kjo ka qenë një prej fazave në për cilat ka kalu ndalimi i konsumimit alkohol. Ka thonë, musë afroni namazit duke qenë dehur. Pra dehur për para, dihet, pas dhe i sahabat haram alkoholi, sahabat kanë disa bejtyre kanë pi alkohol. E djetarë thonë, Allah subhanahu wa taala ka ndaluar atyre me mu afru dehur për shkak të konsumimit të alkoolit. Çish është çështja me atë i cili do thotë hin namaz është i dehur me do thotë me dëshirat, qëllimet, don preokupimet e kësaj bote. Po do të besimtari kur hin namaz mos më kanë i dehur për tyne, pra me pas mendjen të to, edhe mos më pas mendjen në namazin e tina. Pastaj këtë mënyrë pra duhet më mundu që me ka një përqendrum namaz, pra çdo thënje që e thu, çdo lëvizje që e bën, me ditë që këtë dalë para Allahot, pasaj dohënde doaja hyrë se që është namaz, me thonë përqendrim, me kuptim, pasaj kër të lezën surën el Fatiha, pra Allah subhanahu taala ka të regu që ka thonë hadithin kutsi, që namazën e kam do me smi dhe me sërobi tim, pa qëllimi është surën Fatiha, thëtë kur robi jem thëtë Elhamdulillahi Rabbil Alemin, hamdi lavdia i takon Allah Zotit bodve, Allah thëtë Hamideni Abdi, robi jem me lavdraj, me falendraj. Pra ndaj besimtari do të, kur të thëtë Elhamdulillahi Rabbil Alemin, me prit pak, me qunë mendjen e tina, këtë përgjigje që vjen prej Allahot. Ar-Rahman, Ar-Rahim, i gjithë mëshirshmi, mëshirë ploti, pra me ja kujtove të se këto dy emrat Allahot, kuptimet e tyre, po gjithashtu edhe përgjigjen që vjen prej Allahot që thot, ethna alej abdi, robi jem, po vazhdon, mu më lafdru mu, ma aliki jo mi din, sundu si ditës e gjykimit, pa Allahot thot, me gjedeni abdi, robi jem, po më madhran, nga se ti po thumë, Allah është sundus, po mbret, u dhej se i kret, këti univerze dhe e i ditës e gjykimit. Pra dhe gjithashtu dhe më hën këto, ndërprejëm do këtë u ljelëpët. Pra, qështë tham, kër të lezën surën Fatiha, me lezu, dhe me thonë me përqendrim, kër thu Maliki Jaumi Din, pra Allah është sundu si ditës e gjykimit, kjo mbjell frikë pra në zemrën besimtarit, kome të thonë gjitha gjykimit, kjo të regon që dhe thonë njeri jo dhe të rinjallët, do dalë para Allah, subhanu wa ta'ala, do t'ja plogari për veprat e ti, si do t'ja gjendja ti, i kështu më ratë. Pasaj pas gjitha këtyre, vjen, do thot, ja ke na'budu, ja ke nesta'in, vetëm ty të adhrojmë Allah, pra kjo mbjell sinceritet në zemrën e besimtarit, që namazat, adhurim edhe tjerat, i bën vetëm për Allah, dhe vetëm prej Allah të kërkën dim. Allah thot, kjo është mes meje, mes robit tim dhe robit tim i të kënaj që ka kërku, pra dërin fund Fatihas. Pasaj kur thu, i hdina sëratul mustahim, do me qunë mendjen tane këtë kërkjes ka ishtë madhe që poja drejta në Allah, në ozën e rrungën e drejt kur shumisa njerëzë jenë devijum pas që janë fare muslimane sa ata që janë muslimane jenë të humbër devijume për sekten e për bidate po me kujtu të thonë se sa rëndësishmë është kjo dua për ty o Allah ozën e rrungën e drejt cëla është kjo rrungë e drejt sirat alledhine në amte alejhim rrungën atyre që i ke begatuar me të mirët e tu. Tua, pra ata që ju ke dhonë dhije dobishme edhe vepra të mira. E që shka në radhjetën të edhe këta e në pejgamert, janë sinqertit, janë shahidat, janë do thotë besimtarët e devotshëm. E kështu më radhë, pra ata që kanë bërë bashkë mes dhijes edhe veprës. Pasaj ju e në gajri il-maghdubi alihim, jo
rrugën atyre që do më thonë që mbi ta ka ra zemrimi ose i zemruar me ta. Këta janë ata cilët kanë dije mirë, po nuk punojnë me adije. Valjot dalin as në rrugën atyre që janë të humbur, pra ata cilët adorojnë Allahun pa dije, pra me bidate, me risi. Kështu më ra, do më thonë, kër e lezon, kër e falë namazin këtë njërë, atër kime ka një përqendrum. Po ashtu kër bjen ruku, pra rukuja të regon për ullje, për këtë arsye edhe dhikri rukus është i përshtatshëm për rukun, pra kuna i përkullim ne, i përkullim e Allahu subhanahu taala është madhështori i madhi, pra nuk i përkullim krijesave, po i përkullim vetëm atij që e meriton, për shkak të madhështisë së tij. Për këtë arsye themi subhana rabbiyal azim, i pasur dhe i lavdruar është Zoti im madhështori. Po duhet më kujtu vetes madhështinë e Allahu subhanahu taala, edhe madhështinë e qenies Allahut, edhe madhështinë e cilësive dhe do thot atributeve të ti. Dhe në këtë njërë, pra, e falë namazin dërë në fund, duke më mundu me shenë të përqëndrum, pra, në lutë, në thënjët gjatë namazit, pa dhe në veprimet tonë gjatë namazit. Kër bim sejshde, pra, bim sejshde, qesim gjënë matë shtrejnë tonë, në ftyrën në tokë, për hirë të ati që është ma i larti, pra, Allahu subhanahu taala, për këtë arsye themi, subhanu rabbil ala, i lavdruar, edhe i larsuar është Zoti më i larti, pra më i larti me qenjen e ti, është mbi gjitha krijesat, po gjithashtu më i larti me atributet edhe cilësitë e ti. E kështu më radhë, është libri i Ibn Kaimit Allahu mëshiroft, i cili flet, pra në libri namazit, në aty e ka një kapitull, sekretet e namazit, ose misteret e namazit, e është mirë mi u kthy besimtari me lezu ato herë pas herë, mënyrë që me rregullu namazin, po gjithashtu besimtari është mirë me lutë Allahun subhanahu teala që më mundsu me fal namazin në mënyrën më të mirë. Po çu shkar hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka mësuar muadhin edhe ka thonë o muadhun vërtet ty dushum. Prandaj thonë në fund çdo namazit, pra para selamit lutë Allahun e thoj Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wa Allah më ndihmo që të përmendi ty, të falenderoj ty, të jem mirënjohës ndaj te edhe të adhuroj në formën më të mirë, më të bukur. Po do të më kërkuan ndihmë prej Allahut subhanahu teala që më ta mundsu me kry namazin edhe adhurime të tjera në mënyrën më të mirë, më të përkryer, më të plot, më të bukur. E lut për Allahun subhanahu teala, siç e ka lutë edhe vet Ibrahimin, që më ka thënë Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. O Zot, më bëj pe atyre që e fal namazin të plot. Edhe bëj edhe pasardhë të mi të falin namazin këtë mënyrë, po që është ka thonë djetarët, iqametus sala, nuk është thjesht me kry namazin me falë, mirë po është me ngrit namazin. Pra me falë namazin ashtu që është i takon besimtarit me falë, me falë, pra duke i plotësu gjitha kushtet, obligimet, gjërat e preferuara edhe duke qeni përqendruar namazin.